Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Euronews Albania. Në review është dita e dytë dhe fundit e kësaj jave që do të jemi bashkë për një nga ngjarjet më të rëndësishme të javës, por ne sot do t'i referohemi aktualitetit jo në Shqipëri, por në fqinjin tonë jugor, në Greqi, ku po zhvillohen zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Ka vetëm pak minuta që kanë filluar të llogariten rezultatet paraprake të këtyre zgjedhjeve. Ne do të kemi mundësi sot, përveç se të ndjekim hapasapi rezultatet e këtyre zgjedhjeve, të kuptojmë pak dinamikën politike të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare në shtetin fqinj dhe sigurisht fokusi në Shqipëri dhe vëmendja është e 7 kandidatët që ishin në garë në këto zgjedhje, kandidat shqiptar dhe le të themi si do të zhvillohet politika greke mbas këtyre zgjedhjeve, si janë gjasat për një raund të dytë zgjedhjesh në Greqi, sepse sipas të gjitha gjasave me rezultatet që priten edhe referuar exit polleve mund të ripërsëriten, duke marrë parasysh që duket e pamundur të paktën deri tani që njëra nga partitë të marrë mi 46% të votave, gjë që është kusht për të krijuar qeverinë. Deklaratat politike kanë qenë që nuk do të ketë një koalicion, por gjithsesi, të gjitha detajet, analizat, raportimet nga Greqia dhe sigurisht analizat në studio do t'i ndjekim menjëherë pas siglas. Dua ta nisim me njëherë me rezultatet paraprake që mediat greke i kanë publikuar tashmë, ndërkohë që vetëm përpara një ore kemi pasur edhe rezultatet exit polleve të publikuara në Greqi për zgjedhjet e përgjithshme aty nga tre kompanitë kryesore, njëra prej tyre dhe Marbia me cilën Euronews Albania ka bashkëpunuar në zgjedhjet e fundit elektorale. Këto janë shifrat zyrtare që një nga mediat kryesore, Prototema, ka publikuar dhe updateon dhe refreskon moment pas momenti, jemi në këto nivele të rezultateve, ndërkohë që nëse do t'i referohemi përqindjes së votuesve, ajo është në nivelin 52%, të paktën sipas këtyre shifrave, por gjithsesi ne do të kemi mundësi t'i rifreskojmë edhe të kemi mundësi dhe t'i kuptojmë pak dinamikën e rezultateve që me sa duket për zgjedhjet parlamentare në Greqi, po dalin shumë më shpejt nga që jemi mësuar ne këtu me mënyrën se si e zhvillojmë procesin e llogaritjes së votës. Do të kemi lidhje të drejtë për drejta nga Greqia, ndërkohë që në studio do të jem me Ilir Kullën, analist politik. Mirëmbrëma zoti Kulla, mirë se erdhe, njoh shumë mirë i politikës rajonit dhe i politikës greke në këtë rast. Mirë se erdhe edhe njëherë dhe me profesor Ledion Krisafin. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Ledion. Mirëmbrëma. Do të kemi nga Greqia gazetarin ton Xhensil Shkëmbi, i cili ka ndjekur aty procesin e votimit, do të raportojë nga Selaniku dhe do të kemi njëkohësisht edhe komentet e Luan Zykës, është një profesor i nderuar doktor në Universitetin e Selanikut, Edmond Gurit po ashtu, një aktivist i komunitetit shqiptar në Greqi dhe disa prej kandidatëve shqiptar që garonin në këto zgjedhje në Greqi, njëri prej tyre është zoti Fatos Malaj që garonte për Pasokun. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Të pyes në fillim zotin Malaj, me që e kam, le të themi, është në nethet e garës. Zoti Malaj, si duket rezultati deri tani? Përshëndetje, po duket një humbje e rënde forcës së Sirizës. Thënë me 21% më shumë është Partia e Demokratisë së Re përpara. Duket një rritje rreth 7% e Pasokut, e forcës ku unë përfaqësoj. Kështu që këto janë rezultatet e para, por besoj se kështu do vete në fund. Sepse deri më tani janë kanë dalë rezultatet në 35% të gjithë vendit. Janë numëruar në 35% të gjithë vendit. E pritshme ishte, po t'i referohemi edhe exit polleve, të cilat në një farë mënyre kanë parashikuar një farë rezultati. Le të themi, Nea Demokracian e Mitsotakisit e kanë llogaritur nga 36% në 40%, Sirizën nga 25% në 29%, Pasok i nalë 9.5% deri në 12.5%, Partinë Komuniste KKN 6% deri në 8%, edhe më pas të gjitha partitë tjera. Si është rezultati deri tani në raport me exit pollet? Nuk është dhe kaq e pritshme, sepse, më thënë, e tregonin më parë atë partitë demokratike rreth 7-8% më shumë, por tani ka shkuar diferenca në 21%. Dhe besoj kështu do përfundoj.
tregon një humbje të madhe të forcës radikale të Sirizës, dhe në kjo tregon që opozita e Sirizës këto 4 vite nuk ishte në gjendje të mbushte mendjen qytetarëve që mund të jetë një qeveri. Ju vet, në me dhe si ndjeni me garën, me rezultatin dheri tani? Forca politike ku unë profesoj, më thonë në 70% më shumë nga 4 vjeçari, të regon që besoj që pasoku në 4 vjeçari i tjetë dhe jetë forës qeveritare, më thonë, në forës qeveritare, pra për 4 vjetës, të jetë i forës që do të mbizotrojë në Greqi. Pra pasoku, ata qytetarë, apo ata antarë të pasoku që ishin këthyre të 10 vitit e fundit, do këthejnë në shtëpinë e tyre, në banesën e tyre. E kuptoj. Unë përsa e përket ato që kemi neve nga qendra të puna që në vinë, në 4 qendra që neve kemi informacion nga votat që ka marë unë, jam po thuaj se në ato që prisja, më thonë në 4 qendra, nga 868 qendra që ka Athina, 4 qendra ka marë 16 votat. E kuptoj. Po gjithsesi, kontekstin politik, po mundësin për të krijuar një qeveri, apo një round të dytë votimesh, që me sa duket më afër me këtë rezultat që kemi deri tani dhe me pritshmëritë që kështu do të shkojë deri në fund, do e diskutojmë për pak. Dua të pyes zotin Zyka. Mirëmbrëma zot Zyka. Mirëse erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Përshëndesë të gjithë folësit, sidomos patronësit dhe euroqitoreshët. Si të duk procesi, si të duket rezultati? Jemi në momentin e rezultati. Procesi e duhet thërë që unë kam 20 vjetë në Greqi dhe është era parë që shof një Greqi të pakte në procesin zgjedhor, një Greqi europiane, pa rëmbuja, pa zhurma, pa incidente, pa tabela, pa letra, ishë në vërte një Greqi me frymë të re europiane. Kjo përse përket procesit të zgjedheve ana mediatike. Përse ana thelbësore, duhet jemi të sinqerë që edhe këtë rrët u ku theksi në kërkesa parë qeverisë në vëndit, pastaj ishte dyta dhe më pak të theksuar, problemet ideologike, politike dhe problemet të mëdha të shqipërisë greke, cilat nuk u prekën atë masë të duhet. E gjitha të, e sa shikojmë nga exit pollet, dhe ato që thajnë fatosi, del fare hapur distanca e madhe dhe tani, se dhe ka pas rast e Greqi që kësit polët kanë dështuar, mirë për distanca është ka që madhe, vitis partisë të demokracisë rrë dhe Sirizë, partisë majtë, është mbi 15 njësi, 20-25, për dhe të apës kërë plasim. Kjo të regon që partia në pushtetë, e cire ka lejtë dy krizat më dhajnë, për të pësarojnë me Covid-in, dhe dyta kriza me energjin, të përpaloj shumë një nga ana sociali, është shumë për para propozimeve ose ndërhyrjeve të partisë të majtë Siriza. Edhe dyta është që Siriza nuk arriti të bindi greket, sepse në 4 vjeçarin e parë, Siriza të regoj që ishe një parti masovike, parti me tjera thoshe të tjera dhëtë, më staroj ka Siriza fëkjit, Cipra, thoshte ne dhe i bjem dhe ullës dhe Europa të prestejë si mas rritmi tonë. Dhe më dhëmë, Siriza koma nuk ka një identitet të qartë politik për të ardhën e Greqisë. Dërsa, nea demokratia, demokratia e, ka një identitet më të qartë pro-evropian dhe për endimon. Dhe besojnë që e gjithë ato nuancat e vetër e nuancat të kapurimi shumë këra nea demokratia të më nga qendra dhe në ekstremin e rjavë, të mizetëroj qendra cilat të jetë më mirë dhe për Greqinë dhe më mirë edhe për ne shqiptarë të jetojnë në Greqinë. Mirë, se si do të ndikoj, le themi, politika e njërit kamp apo e kampit tjetër të shqiptarë që jetojnë në Greqi, të çështjet midis dy shteteve të Greqisë dhe të Shqipërisë, do i diskutojmë pak më vonë, marë pak edhe mendimin, ndjesinë, guri që e kam po kështu në lidhje Skype, dhe më pas të kemi mundësi në përmjet disa grafikve të shpjegojmë pak për ata që nuk janë familjarë, kontekstin, sistemin, mënyrën si votohet në Greqi, programet e kandidatve, edhe detajet të tjera, por të futur pak më shumë në atmosferën e politikës greke dhe të zgjedhjeve në Greqi. Edmond, rezultatet po dalin pak nga pak.
Edhe besoje duke i ndjekur. Mirë se erdha. Sigurisht, kemi të bëjmë një surprizë e cila nuk pritej. Nëse referohemi aktualisht për momentin flasim për qindjen zyrtare nga Ministria e Sistemit të Parë, do të kemi një parlament 5 partijak. Nëse vazhdon me këtë dinamik, diferenca edhe mund të rritet dhe kështu që zoti Mitsotakis mund të krijojë vetëm të ketë shumicë parlamentare për fatin e qeverisë e ardhshme. Siç tha edhe profesori, këto zgjidhje më shumë fokusohen tek sovraniteti dhe tek ekzistenca e shtetit, tek siguria e kombëtare dhe jo më shumë tek ana sociale dhe programet për përmirësimin e jetës së qytetarëve. Risi edhe përmirësimi ishte imazhi i komitetit shqiptar me dinamikën të përfaqësuar në forcat politike, si në Siriza, PASOK, Partia Komuniste dhe partitë të tjera. Edhe pritshmëritë për rezultate më të mira nga këta kandidatë në këto zgjedhje janë të larta dhe si duket të dinamika nga rezultatet paraprake do të kenë në jo kemi ulës në parlament, por do të kemi zë të fuqishëm në këto forca politike me qëllim që në zgjedhjet e tjera ne kemi patjetër ulës në parlamentin e Greqisë. Kur thua zgjedhjet e tjera, e ke fjalën për mandatin e radhës? Sigurisht, sepse jo për mundësinë që të zhvillohet një raund i dytë për këto zgjedhje. Gjithmonë duke referuar dinamikës, nëse mund të përmend shifra, aktualisht janë numëruar 45% të votave nga qendrat e votimit. 45%. Diferenca midis forcës parme dhe forcës zyrtare, Demokratisë së Sirizës, është rreth 21-22%. Ke i bje paraprakisht 144 ulëse për Demokracinë e Re dhe 71 për Sirizën. Që do thotë, partia kryesore që duhet të formoj qeverinë, duhet të ketë sa ulëse? Duhet të ketë 151 ulëse. 151 ulëse. Po, që të ketë 50+1%. Por, që të ketë shumicë parlamentare, i bje duhet të ketë më shumë se 151 deputetë. Në kuptoj. Në parlament. Që për momentin, edhe pse në fillim duke që ishte do kemi zgjedhje para kush për këtë, janë gjasat, por le të presim sepse surpriza do ketë më vonë. Pra dinamika e votues është shumë pro në Demokratisë së Re. Po, Demokratisë së Re të Mitsotakisit. Do të lidhem pak edhe me Xhensil Shkëmbin, gazetarin ton i cili ka raportuar gjatë gjithë ditës, ai është vendosur në Selanik ditën e sotme, një nga kryeqendrat e Greqisë përkundër kryeqytetit Athinës, ku sigurisht vëmendja ka qenë më e madhe dhe më e shtuar, po edhe në Selanik duken posterat, pavarësisht se situata duket pak më e qetë, le të themi, të paktën me sa shohim nga rruga, edhe nga njerëzit që nuk duket që të jenë në atmosferë zgjedhore. Xhensil, më thuaj pak a shumë pak atmosferën aty, edhe si diskutohet rezultati që po del hapasapi. Jemi mësuar, unë fakt para njave jam mësuar që të raportoj që goditet kryetari i bashkisë, kështu që shumë ndryshe ditën e sotme, shumë situatë qetë, jeta vazhdon normalisht edhe pse në fakt ka votime, nuk sheh brohorim në rrugë, edhe pse në fakt ndryshe është në Athinë, në Selanik, qyteti i dytë më i madh i Greqisë është tetë i qetë. Në fakt për ty, në këto momente Ministria e Brendshme ka dalë me 41.6% e territorit është lexuar e vota, ku 40.1% ka Demokracia e Re, Kyriakos Mitsotakis, e shumë diferencë e thellë është me Sirizën, vetëm 20%, ndërkohë që në rritje, duke marrë kështu me gjitha krahinat e Greqisë, është me 12.3% paneleja, pra së që mësuar ta themi pasoku, por absolutisht që pritet që të rritet në vijim. Ajo që ka pritet në fakt, në bazë të mandateve cilat unë i kam kalkuluar, duhen 151 mandate për të formuar qeverinë e Re, po besoj se unë do rikthehem përsëri në Greqi. Për shkak se absolutisht duhet të... Mendojnë që do të ketë zgjedhje. Është sistemi tillë, është sistemi proporcionalitetit të thjesht në fakt. Do ta diskutojmë pak më vonë. Edhe sistemi... Po, e kuptoj. Fjalinë e Edi Ramës,
Po, Gjensil, më thuaj. Po, timonin e do të vetëm, kështu që absolutisht që është shumë afër fitores i vetëm, ndaj nuk i le Verdis që të bëj koalicion me Pasokun, që më pas të jap ministria, po të jap dëshirat Pasokut për të arritur atë, duke marrë parasysh që Pasoku politet më shumë se Siriza. Pra, Siriza është në ulje, Pasoku është në ngritje. E në rast se kryen një koalicion me Demokracinë e Re, absolutisht që Pasoku do të jap ministrinë. Ne kemi mundësi të shohim çfarë ndodh në zyrat në Athinë të Nea Demokracia, që me këtë fazë të numërimit të votave, mbi 42% të numërimit të gjithë territorit të votave, duke që ka filluar festa në jashtë zyrave në Athinë të Partisë Demokracia e Re, të Mitsotakisit, ja ku janë pamjet, pa koment. Ekranët e televizorve, ku të medjave greke që vazhdojnë analizën edhe rifreskojnë rezultatin hapasapi, edhe duket që entuziazmi është ajo çfarë e karakterizon atmosferën për para zyrave të Demokracisë së Re të Mitsotakisit. Po mirë, gjithsesi, ne do të kemi mundësi të shohim pak nga pak për të analizuar sistemin aty, ndërkohë që presim të dhënat e reja nga mediat greke. Kulla, si të duket ky rezultat deri tani? Është i qartë, të majtët janë të ndarë dhe arrin do të konkludojnë në një rezultat pozitiv. Këto janë shifrat e fundit të prototemës, të cilat na tregojnë pak a shumë se si po lëvizin. Ti e sheh qartë, Partia Komuniste ka dalë gati 9%, që është numër goxha i madh. Kjo është Partia Komuniste? Po, dhe ke duket qartë që nëse të majtët do kishin qenë gjithë bashkë në një listë, rezultati do ishte shumë ndryshe. Dhe e djatha është unitare, është Nea Demokracia ajo që i ka në dorë, dhe me sa duket Nea Demokracia edhe kësaj radhe i ka marrë votat që dikur kanë qenë të agimit artë. Dhe do shojmë sa rinë do arriti bëjnë do të 151 deputetet, sepse unë mendoj që për më shumë se sa çështja e ligjit zgjedhor, Mitsotakisit i duhet një majorancë e sigurt, sepse vitin që vjen kanë zgjedhjet europiane. Dhe nuk mund që të futet në një palë zgjedhje duke rrezikuar të mos fitojë zgjedhjet europiane, të cilat janë shumë të rëndësishme në këtë rast për Greqinë. Ndaj unë pres që edhe sigur rezultati të jetë 150 deputet, dhe Nea Demokracia ai prapë në korrik do shkojë në zgjedhje. Pse? Sepse ta thash që i duhet numri i kontrollit i qeverisjes, pra duhet të jetë i sigurt për 4 vitet, dhe aq më tepër duhet të mbajë makinën të ngarkuar, sepse pas disa muajsh në 2024 janë zgjedhjet europiane. Dhe Greqia është ka çështjen e faktorit në BE, ka çështje shumë të rëndësishme, sidomos për shkak të problematikave që ka në rajon, kryesisht me Turqinë, por edhe me të tjerët. Ndaj unë mendoj që zgjedhjet e korrikut do të ketë zgjedhje në edhe sikur të jetë, unë nuk besoj që do mbrit dot 150 deputet. Në korrik apo në qershor? Fund qershori, fillim korrik. Në fund të qershorit, në fillim korrikut, mbase në ditët e para të korrikut. Në këtë rezultat ai ka për të provokuar zgjedhje të re, pikërisht për të bërë me ligjin e ri, që i japin atij pastaj mundësinë që të ketë 50 deputet, të ketë nga si bonus, sepse ky është proporcional i thjesht, kurse ai është proporcional me bonus për partinë e parë, në mënyrë që ai të jetë shumë i sigurt në qeverisje dhe të përgatisë makinën për zgjedhjet europiane të pas disa muajve. Krisafi, si duket rezultati? Ndërkohë regjia, ju lutem, më jepni pak një grafik ku është gjithë harta e Greqisë me 59 zona zgjedhore që të kuptojmë pak sistemin elektoral të Greqisë, edhe të shpjegojmë disa detaje për ata që nuk i dinë. Votohet në këto 59 zona, janë të ndara në zona A dhe në zona B. Këto janë 59 rajone zgjedhore. Sistemi është proporcional i përforcuar me një prag 3%, që do thotë çdo parti që nuk merr 3% të votave skualifikohet për 300 vende deputetësh në parlamentin grek. Janë 9.8 milion votues të regjistruar për këto zgjedhje, por gjithsesi një shifër shumë interesante që mbase do të na nevojitet për ta diskutuar pak edhe në raport me pjesëmarrjen, janë 40.000 votuesit që sot kanë votuar, kanë pas mundësi të votojnë për herë të parë 17-21 vjeçarët, me ligjin e ri që edhe 17 vjeçarët do të mund të votonin në këto zgjedhje në Greqi. Një ulje e moshës së votuesve. Por, sistemi, si që tha edhe Zoti Kulla,
në raundin e dytë, ndryshon dhe partit që marin... Në zhjetë e tjera, sepse e bonus. Është një sistem me bonus, që në qofë se merë, letem 25%, sistemi t'i jep 25 deputet bonus, 20% 20 deputet bonus. Ja, dhe po që shkojmë të ekrani... Gjdo deputet bonus që ta formosh qeverin shumë më thjesht. Është miqotagjis dhe shumë që këte janë të majtë. Ka qenë gjithë bashkë dhe ata nuk bëndë të bashkë. Nuk bëndë të bashkë. Oke, Ledion, si duket? Dere tani, dy lajme mund të themi që janë. E para është diferenca shumë e madhe mes Demokracisë së Re dhe Sirëzit, që nuk pritet, paktën dhe exit poll dhe sondajët dhe para disa ditë ose javëve të regoni rrëth 11-12-13% diferencë. Dhe dyta është, kemi një loj gjysëm rikëthimit pasokut, duhet të thëmë, sepse është një parti që në zjedhe kaluarës dhe mos kërfitoj Siriza, ishte një parti që thuaj se u shdukë, dhe Siriza një farë mënyre mblodhi gjithë të majtën e Greqisë, mblodhi Siriza, dhe pasoku shkoj të përqind e fare të vogla. Dere tani shojmë që ka një rikëthim, dere tani është 12%, që këthet dhe të regon që një farë mënyre po rimerë vëndin që ka në të majtën greke, dhe ndoshta në zjetë të ashme që me sigur që do jenë prapë në fund që shojë fëllim korikut, mund të ketë dhe një rritje më të madhe të pasokut. Pari këthim pasokut është rëndësishëm se e ka ndarë të bajten. Qëse shojëm zjetë ka fituar Siriza në 2015, në atë kohë mori 20%. Pra mori gjithë të bajten që mund të merte në i farë mënyre përveç komunistëve. Në kohë që rikëthimi pasokut ka thyër të bajten në dy pjesë në këtë rasë, dhe që ose do të bëj një koalicion me njëra tjetër, ose njëra për tyre duhet të gjejë se kush është aji atë, edhe si kur të bëjnë koalicion post, nuk e prodhon do të numërin deputetve. Të pakën të mbledin të majtën, si që ka ishen le të themi në një farë mënyrë, se të kështë ka ndarë. Por nuk do të ketë nevoj me raundin e dytë, besoj, për të bërë një koalicion me sistemin e bonusit. Përndaj të mu që aji do bërë përgjë dhe tjera, që aji të ndaloj këtë mundësi. Përndaj se do të shkoj me sistemin e bonusit. Në këtë pikë është tujse pa mundur të ari 151. Paktën dhe nësi po shkon, ajo përqindja është ka fëllor duke ullu pak fare, por është ullur, nuk është një gritje. Tani janë 27.33% e teritorit të numëruara, gjithmonë si pas medjave greke. Partia Nea Demokracia është 21%, Siriza është 20.09%, Pasoku 12.16%, Partia Komuniste 6.96%, zgjidhja helenike 4.5%, fitoria 2.92% edhe më pas janë të gjitha shifrat e partive të tjera bashkë me Mera 25, do të kemi mundësi ti shojmë hap pas hapi. Në qofë se nuk kemi pamjet të tjera të drejt për drejta, nga atmosfera le themi në Athinë, po kjo është paka shumë, flamu i tani edhe janë ngritur, besoj brënda këti transmitimi, ne do të kemi mundësi të marim vesh rezultatin final të këtyre zgjedhjeve, i cili po shtohet në shifrat zyrtare që dalin nga numërimi duke ushtuar teritori që po numërohet, ndërko dua nga regjia disa grafikat e tjera. Letë kemi mundësi të kuptojmë pak më shumë se si kanë votuar dhe qëfar opcionesh kanë pasur për të votuar shtetasit grek në këto zgjedhjet, paktën me profilet kryesore të partive, me Nea Demokracia, me Pasokun dhe me Sirizan. Qëfar kanë premtuar partit kryesore? Dy javë të fundit kanë premtuar gjithë në gjerën Fred Beleri nga Burgu. Po nëse do të konsideronim këtë një premtim që nuk di sa ju ka vlejtur grekve, e kam grafikun e profileve të partive kryesore, programet e partive në Greqi, premtimet që ata kanë bërë, Mitsotakis ka premtuar, ullje taksash për herë të parë, 3% rritje vjetore të ekonomia ka qënë në thelpë, rritje të investimeve të huaja, ullje të papunësis në më pak se 8%, fokus në qështet e siguris, forcim të policis marveshje ushtarake kryesisht me Francën dhe zgjerimin e barierës metalike me Turqin për pengimin e fluksit migrator, si një nga qështjet kryesore që aje ka referuar edhe gjatë kohës që ka qënë në pozicionin e kryeministrit, problemin me emigracionin, por... Ndaj të thash që është shumë rëndësishëm për të viti që vjen dhe zgjedhjet europiane. Sigurisht, po këto janë, le të themi, pikat kryesore, është fokusuar kryesisht tek ekonomia. Shumë pak ka referuar çështje të tjera që kanë të bëjnë me grupet më në nevoj, pensionistët, apo çështje pagave, mbështetja ekonomike, por ata që e kanë ndjerë krizën ekonomike, sidomos të shkaktuar nga rritja e çmimeve dhe nga sektori energjetik edhe për shkak të luftës, ka qenë më në thelb të programit të partive të tjera, eci më tej dhe shohim
një tjetër list premtimesh që ka pasur Siriza e Ciprasit, rritjet pagave të pensioneve shumë më të qarte ka pasur Ciprasi, listën e premtimeve për shtresat më në nevoj. Paga pensione të rriten me shumë detaje e gjithë kjo platform dhe ka pasur një platform edhe një plan pune për 50 ditët e para nëse do të vinte në qeveri, përfitime dhe mbështetje në sektorin energjetik për të gjithë ata që janë prekur nga rritja e çmimeve, uljet e orëve të punës gjatë javës, shfuqizim të fondit të rrezikut të bankës greke, edhe shumë e shumë detaje të tjera që në një farë mënyre mund t'i kenë joshur shtresën e mesme, edhe shtresën që është më e prekshme nga luhatjet ekonomike në Greqi. Shohim pak Pasokun, ku e ka vendosur fokusin Pasoku në premtimet elektorale. Pasoku i Nikos Andrulakis ka premtuar një tranzicion të gjelbër, larg karbonit, gazit natural, forcim sistemit shëndetësor kombëtar, rritje të pagave në sektorin publik, përmirësim të transparencës dhe meritokracisë në vend. Këto kanë qenë ato që kanë mbetur më shumë gjatë në mendjen e qytetarëve grek gjatë fushatës elektorale. Pavarësisht se ka pasur komente nga më të ndryshmet, nuk e di sa e ke ndjekur fushatën elektorale, që Mitsotakis nuk ka pasur le të themi shumë premtime, dhe nuk ka referuar shumë probleme që kanë qenë të qytetarëve grekë në këtyre në këto 4 vita. Ndaj të them që ai duke qenë që lexon edhe eksperjenca politike, por duke qenë që lexon mirë ligjin zgjedhor dhe fushatën, nuk i është dashur të premtoj. Ai ka bërë të njëjtën gjë që bëri e djathta në Itali. E djathta në Itali çfarë bëri? Pavarësisht se ishin 3 parti, ata u futën në një listë. Në Itali, prandaj u bë Meloni. Forca Italia dhe Lega morën nga 8% dhe u futën me një listë në një thes votash dhe u fut edhe kjo partia e zonjës Meloni. Dhe arritën të japin atë rezultat që kanë që qeverisin sot Itali. E njëta gjithë dhe këtu. Pra, ai nuk ka qëduar të çështjet ideologjike, edhe këta tjerët kanë qëduar të çështjet ideologjike, se për shumë është absurde që Pasoku flet për ekonomit gjelbër dhe për çështjen e karbonit, ndërkohë që në anën tjetër Syriza ka çështjen e energjisë, e ka çështjen kryesore, por një nga arsyet e rritjes së energjisë elektrike është pikërisht çështja e karbonit edhe e ekonomisë së gjelbër. Ndaj mund mendoj që ai është kujdesur vetëm që këta të mos hyjnë bashkë në një listë zgjedhore. Nga ky moment ne demokracia në këto 4 vjet ka miratuar këtë ligjin e ri me cilin ata do shkojnë në zgjedhjet e korrikut, që do marrë bonusin me 50 deputet, dhe këtu përfundon që është ndaj si duan shumë premtime. Llogari elektorale në bazë të sistemit më shumë shiko, se sa ne demokracia është parti të mbushin mendjen qytetarëve që ne demokracia, do zirin problemet e tyre. Ne demokracia është parti tradicionale, ka ekzistuar gjithmonë në Greqi, Greqia të djathtën e ka pas fort, është qeverisur nga ushtarakët nacionalistë për kohë të gjatë në kohën e kur bota ka qenë ndarë në dy mure, dhe sot e kësaj dite vazhdon është ndarë pra nga pikpamja ideologjike. Ai e di shumë mirë që votat atyre të majtëve nuk i merr. Ndaj atij duhet çfarë do t'ju premtoj? Ndaj atij duhet të mbajë rreshtin e atyre të vetëve. Dhe këtë e ka bërë. Të majtët ndërkohë si Çipe dhe Varoufakis ka kriju partinë vetë. Sigurisht. Të majtët kanë bërë një shpërndarje të votës të Greek Solution është partia e Varoufakisit, të mos gaboj. Po s'ka rëndësi, domethënë, ata kanë qenë gjithë bashkë, nëse ata bëhen bashkë dhe shkojnë në një listë të vetme, unë të garantoj që dhe demokracia i humbet zgjedhjet. Por ata nuk e kanë ndërmend të bëhen bashkë. Sistemi zgjedhor tash ky që vjen favorizon në demokraci. Po. Dhe kështu do përfundoj. Dhe aty duhet që edhe në Evropë të ketë një grup parlamentar që ta ketë të vetin, pra që t'i rritet pesha në Evropë, dhe pastaj 4 vite ai është i qetë të qeverisë. Sepse po të llogarisim që momentet e zeza Greqia i kaloi në 10 vjeçarin e shkuar, duke filluar këtu kriza ekonomike, falimentimi i Greqisë e deri tek gjërat e fundit pra që kishim lufta apo pandemia, ai tani nuk ka që ndodhe më. Ndaj të them që është i sigur dhe ai ka për të vajtur në zgjedhje edhe sikur të marrë 150 deputet, sepse i duhet që të blindohet për zgjedhjet e vitit që vjen në Parlamentin Evropian. Qartë.
Sigurisht, kjo është një arsye. Si kanë dëgjuar këto premtime? Përveç llogarive elektorale që bëjnë partitë. Disa premtimeve të Sëmos Micotakis është një vazhdimsi e 4 viteve të tij qeverisje. Unë nuk shoh në ngjit ka premtuar në ngjit se ka bërë deri tani. Marrëveshja me Francën për shembull është bërë, mund thjesht të përmirësohet ose të zgjerohet. Ka pasur një ulje taksash të vogla para 2 vjetësh mos gaboj. Pra në një farë mënyrë ka ofruar stabilitetin, ka ofruar atë që ka dhënë brenda 4 viteve të para dhe nuk ka krijuar në një ndryshim të madh. Ndërkohë që ka një gjë që jo vetëm e majta, jo vetëm ndarja mes partive që ka penalizuar jashtëzakonisht shumë dhe unë nuk mendoj që dikush prishte që e majta në një farë mënyrë ose Siriza të arrinte në një rezultat, por dhe fakti që nuk kanë ofruar, nuk kanë premtuar në një gjë shumë të madhe, në një gjë të jashtëzakonshme, themi revolucionare, tregon pikërisht që e majta nuk ishte në një synim të madh, si thosë, se nuk ishte pritshmëri shumë të madhe nga rezultati i zgjedhjes. Ndërkohë që Micotakis ka ofruar 4 vite që kishte stabilitet, që ka dhe në këto 4 vite, duhet sënë që përgjithsi, me gjithse 4 vite dhe Sirizas ishin qetsuese pas krizës ekonomike, ishin një periud dhe rdikuj qoroditse, nuk ishte akoma thua stabiliteti që ka dhe në 4 vite Micotakis. Pra, i ofroj stabiliteti dhe grekët kanë votuar me gjithë stabilitetin që ka ofruar Micotakis, ka përbaluar 2 krizat mdha, që dhe rdikuj ka përbaluar mirë, që ofë pandemin, qoftë luftën që jo, ai vetëm aq po i përballoi mirë edhe luftën në Ukrainë atje në detin Azov. Po, në Mariupol. Mariupol si grekët që uau që qyteti i grekëve domethënë. Atje ku ishte baza e grekëve të Ukrainës, kur kisha ishte e fortë që u bë gjithë luftë, qeveria greke e përballoi në mënyrë të jashtëzakonshme domethënë. Ti dëgjoj pak zotrin që kam në Skype, regjia. Jam okay me lidhjen Skype? Me lidhjet Skype, si kanë dëgjuar qytetarët grek premtimet e kampeve politike? Paka shumë në një përmbledhje referuar edhe Euronewsit në Greqi, këto ishin ato çfarë kishin mbetur në mendjen e qytetarëve dhe të gazetarëve nga premtimet që partitë kryesore, 3 partitë kryesore kanë bërë. Nuk e di si kanë qenë këto për ata që jetojnë realisht në Greqi dhe përballen me problemet. Çështjet për të zgjidhur nga politika, përfshi këtu dhe interesin e shqiptarve. Zoti Malaj. Tani këto shifrat që tregojnë, për shembull, po të marrësh parasysh që 51% e biznesit të vogël kanë votuar Demokracinë e Re, do më thonë, tregon që me politikën e ti të majtët radikal nuk kanë mbushur mendjen tek bizneset e vogla që mund të sillin diçka, mund të ndryshojnë diçka. Do të thonë, shoh të këto qendrat e votimit, ku janë lagje të varfra, kanë ne ajo Demokracia e Re ka fituar me rezultat shumë të thellë. Do thonë, kjo është diçka që më thonë, më shumë humbën të majtët, pra humbi Siriza se sa ka fituar partia e Demokratisë së Re. Gjithsesi, po shkojmë në zgjedhje të reja, besoj që Micotakis tani shkon në zgjedhje të reja rreth në datën 25 qershor ose në datën 2 korrik, do ta forcoj numrin e deputetëve, do të shkoj më shumë se sa kishte në 4 vjeçarin e parë, diçka e çuditshme që në Greqi një forcë politike që ka udhëquar 4 vjet apo ka qenë në pushtet 4 vjet të marrë më shumë vende në parlament në 4 vjeçarin e dytë. Do të thonë duket sikur ka qeverisur Siriza dhe vjen Demokracia e Re që të shpëtoi vendin, do të thonë këtë përshtypje të jetë të japin të zgjedhje. Jeni shumë shqiptar që aderoni me Pasokun, zoti Malaj, me që ka mundësi t'ju kem tani drejt për drejt. Dy kandidat ka pasur Pasoku, shqiptar. Ju dhe zotin Bilika. Po, është ideal i ri në Selanik. Më i ri u i listës, 25 vjeçari. Po, do shojmë dhe në fund, si do të shkojmë dhe ne, po... Mesa duket edhe qytetarët, shumë qytetarë grek me origjinë shqiptare kanë votuar Demokracinë e Re. Mesa duket. Sepse Siriza nuk tregon që të ka shkuar tek forca e Sirizës asata, ose ka patur
më thënë këto analizat e zgjedhjeve në ditët në radhë do të dalin shifra se sa nga këta, më thënë, emigrant janë sot qytetar grek, sa përqindje këtyre ka shkuar të votojnë. Këto do të duket në ditët në vazhdim. Kur të fillojnë analizat, të pyes po, pak... Po, besoj, besoj që në raundin e ditët zgjedhjeve, që sigurisht do ketë, më që ta që do jetë shumë i fuqishëm, do të shohim shifra më të larta akoma në raundin e dytë, do të shohim humbje më të thellë, humbje më të thellë të Sirizës. Dhe domthonë politika e demokracisë së re ai në këtë moment do jetë shumë i fuqishëm, atë që tha zotnia në studio, që do bëj shumë nuk e di kush e pa. Do të shkoj shumë i fuqishëm edhe në vitin tjetër në zgjedhjet e Parlamentit Evropian dhe në zgjedhjet lokale që janë në datën 8, që janë në tetor, në 8 tetor. Kuptoj. Zoti Zyka, po na ndjek? Patjetër e ndjek. Kandidatët shqiptar në këto zgjedhje, pse më shumë me të majtën se sa me të djathën? Më falni të them diçka lidhur me si erdhi Greqia deri këtu. Do të kemi parasysh që Greqia sotme është derivat e dy rrymave ose dy frymave. Fryma e parë është fryma e Pasokut, Andrea Papandreou, e cila në thelb bishte një politikë majtiste, klienteliste dhe e mbështetur në punëdhënien dhe në tolerancën e të shtoi Greqisë për pak daljen nga Bashkimi Evropian. Unë kam rojtur Pasokun, kam jetuar që nga 18-20 tetori vitit 1981. Siriza erdi si një pasok për të marë akmarri nda e saj që përbëj Greqis nga përëndimi. Dhe më thënë, Siriza erdi si një aventur për të rinjallur në thelë që i tete Andreas Papandreou. Dhe, po të nuk e thonë në Greqi që Cipras do të kjoj vetën Andrea Papandreou, mirë pa i përket që po tjetër, nuk i përket po sot me, që është ko më globale, ko e cilët të cilët roli shtetit po merë tjetër natyrë, tjetër përqindje në zhvillimin ekonomik të shqiptarë të një vendi. Kështu që duke qenë këta mulli ideologike, Cipras, e cila shpërzoj shumë mirë në vitin 2013, po e paguan tani, për të Cipra po paguan mos respektimin e vetës vetë, humbin e identitetit, i majt e amull fluide me premtime boshe, do të kemi parasysh ato premtime që thotë të Cipra, Mitsotakis që e mundi me një fjalë, ta thua e bugjetin atyre premtimeve, kështu që nuk me afton të kesh dëshirën e mirë, e cila shik natyre së majtës, por duhet t'jesh edhe konkret, se sot, si që ka qenë shumë për para, po tani duhet akoma më shumë, është ekonomia ajo që u dhejtë. Faktori dytë në këto zgjedhje, ishte katërvjeçari i demokracisë së re. Duhet të themi që Greqia, si që thashë parë, kaloi dy kriza shumë të forta, të cilat u menaxhuan mirë nga Mitsotaki. Ana tjetër, Mitsotaki lodhi shumë me ndihma sociale që jepte popullit. Në shumë fusha, në energji elektrike, për të ri, për plejt, të tjera. Kjo në fakt është pozitive për një vend i cili është në krizë, o këto nuk janë kusht, dhe nuk janë mjetë ekonomike për zhvillimin e një vendi. Kështu që i sota që më fitoj sot, po ka për para një hendek të madhë për të quar Greqinë drejt Europës, këta më sarrojnë. Kështu që ka fitore e Mitsotakit, ose më mirë për themi, pika pare këtyre zgjedhjeve, ishe kush do dali i pari për përqindje. E dyta do jetë tani, se sa do fitoj zdo parti. Këta ja rriti Mitsotaki për këto dy arsye, edhe për arsye tjetër që populli grek, pas këtyre 10 vjetëve, që ka një sulm të madh ekonomik dhe financiar, duante pak stabilitet. Tani do bëhet raundi dytë, nëse demokracia e re nuk do bëjnë në një përqeveri me Pasokut, unë nuk besoj që ta bëjnë, e me atë përqitë që ka marrë Mitsotaki në randën e dytë merë, futët për sistemin e vjetër me bonus, dhe delë qeveri, në arrinë të marrë i biqin e 58, që bënë një qeveri pa bashkëpunim e tjerët, mirë për këtu të filloj problemi i demokracisë re.
Se në Greqi, shoqëria kon jo më qeveri një partijak. Ose shikoni kështu, mbas tyre numrave shihen shumë dilema. Dhe shoqëria kërkon jo më qeveri një ngjyrëse, sepse një qeveri një ngjyrëse në Greqi pak a shumë kanë dështuar, sepse janë kryer në sistemin e Papandreou të marrëdhënieve klienteliste. Në natyrën dhe kulturën e grekut, fëmia futet në universitet për të gjetur një vend në punë shteti, të cilin nuk e ka Evropa. E kuptoj. Greqia akoma e ka mendjen që të ketë një parti, të votojë një parti që të rregulloj fëmijët e vetë në punë. E kuptoj. Punë shteti, kuptoj. Bashkie, kuptoni? E kuptoj. Na duket familjar ky mentaliteti, edhe në Shqipëri nuk po dalim dot nga ky lloj mentaliteti. Ta pyes pak edhe zotin Guri. Për vende që vin nga me probleme ekonomike. Po sigurisht. Me pasurin. Zoti Guri. E kuptoj. Edhe në këtë zgjedhje fitoi ajo parti që jep më shumë siguri njerëzve. E qartë. Se sa të ardhë. Zoti Gurtarët. Në fakt, nëse i referohemi programeve, ku realisht kanë pasur, cilat programe kanë referuar më mirë problemet e tyre? Pambarësisht, le të themi, emocionalitetit që mund të jenë me një parti o me një parti tjetër, si votojnë shqiptarët në Greqi? Cila është partia që është më afër zemrës tyre, apo nëse ka ndonjë arsye tjetër përse votojnë një parti? Shkojnë majtas, shkojnë djathas? Të paktën nga ata që kandidojnë, shohim që shumica prej tyre janë majtas, me Pasokun ose me Sirizën. Partisi shqiptarët në tradita, të paktën Greqi kanë treguar që janë me forcën e parë apo me atë partijë që ka qeverisë apo qeverisë. Kjo është vërë dhe në të kaluarën dhe aktualisht. Së dyti, unë do theksoja faktin që qeveria e Mitsotakis, të pak në partia e Nea Demokratis, ka pas kontakte me shqiptarët. Me mënyrën e tyre. Kanë pasur. Në krahasi, kanë pasur kërëve dhe kërësisht në fushat punuan shumë fuqishëm. Ndërsa Siriza dhe Pasoku e konsideruan si një, të themi, një kategori votash të sigurta rreth tyre. Ndërkohë që në realitet nuk ishte tillë. Pasoku, duke pasur të trenimit të shqiptarëve dhe duke pasur të traditën që ishte forca e pare që solli një ligj 2010 në cilë vërtet shumë përparimtar për atë periudhë për mbretërinë greke dhe atë evropian, ishte mbetur në koshencën e votuesit shqiptar që ishte një ligj progresist dhe kjo parti ishte progresiste. Dhe aktualisht kjo rrymë e re, edhe puna që është bërë nga kandidatët për movimin e rrjetet sociale, e solli këtë energji, pra e kësyrë në votë. Nësa Siriza e konsideroi si votë të sigurt. Nuk punoj me komitetin shqiptar. Për themi komitetin shqiptar, kemi të sigurt me votuesin shqiptar që jeton në Greqi, që është një dinamikë shumë e madhe. Dhe së dyti këtë radhë, shqiptarët dolën dhe votuan. Në kështë në 2019, për arsye të ndryshme shqiptarët nuk kaluan shifrën e 100% të pjesëmarrjes në votime, këtë radhë përqindja është minimalisht 3 herë më e lartë. Kuptoj. Ndërkohë, unë dua të shkoj në një lidhje, në një hapësir shumë të shkurtër publicitare, më pas kur të kthehem menjëherë në studio të lidhem me Xhensilin, të më tregoj pak edhe të kemi mundësi të ballafaqojmë edhe me mediat greke rezultatin, të jap pak më shumë kohë edhe shifrën përqindjen e pjesëmarrjes, por nga regjia më thonë që duhet të shkoj në Kavaj, ka ndodhur një ngjarje e rëndë para pak. Klojda Gjuzi është aty, një vrasje e cila të paktën sipas raportimeve të para, besoj Klojda do të ma konfirmoj, dyshohet jetë për akmarje. Detajet Klojda dhe me sa shoh ende policia është në vend ngjarje. Për çfarë bëhet fjalë? Përshëndes Jonida, mirëmbrëma. Ndodhem në Kavaj, fare pranë qendrës së qytetit, aty ku disa orë më parë një person ka mbetur i vrarë, bëhet fjalë në fakt sipas policisë për një atentat të mirë organizuar, pasi 48 vjeçari Arjan Gosa është qelluar gjatë pasdites së sotme për vdekje me një plumb në kokë nga një person ende i pa identifikuar. Bëhet fjalë në fakt për një ngjarje që policia ka deklaruar se ka të bëjë me pistën kryesore e timore atë të hakmarrjes, sepse ka një lidhje midis Arjan Gosës dhe
Armand Gosos, i cili mbeti i vdekur disa ditë më parë, disa javë më parë, po në Kavaj, pas një konflikti të qasit që pati me shtetasin, pas një konflikti që pati me shtetasin Regja, Edmond Regja. Ka që në fakt kjo, ngjarja që ka ndodhur disa kohë më parë dhe lidhja që bën policia paraprakisht më lidhur me ngjarjen e sotme, pasi Ariane Gosa mbeti i vrar në prezencën e të jatit duke konsumuar kafe në lokalin që duket pasmeje. Momentalisht aty ndodhet grupi hetimor, ka bërë matjet sigurisht matjet e nevojshme për të zbardhur kështu ngjarjen e rënd, por gjithashtu momentalisht si kundër duket edhe po pastrohet e gjithë vendi i ngjarjes pasi grupi hetimor bëri matjet e nevojshme. Momentalisht që flasim nuk kemi ende asnjë person të arrestuar pasi autori i maskuar ka lëvizur në këmbë në këtë zonë dhe ende policia nuk ka asnjë informacion nëse ky person është ndihmuar nga personat e tjerë për t'u larguar mandej nga vendi i ngjarjes. Kanë ngritur posbllogje, Lojda? Nuk është vetëm ngjarja e disa... Janë ngritur posbllogje? Janë ngritur posbllogje në hyrje në dalje të Kavajës, në afërsi të Durrësit dhe në daljet në drejtim të Tiranës, në mënyrë që të mund të bëhet kapja e autorit, megjithatë ende në vendin e ngjarjes sikundër duket janë forcat e policisë sepse dhe grupi hetimor sepse deri në këto momente që po flasim kanë qenë duke bërë matjet e nevojshme. Megjithatë ajo që dua të theksoj ka të bëjë se nuk kemi të bëjmë vetëm me një ngjarje që sipas së cilës mund kemi të bëjmë me hakmarrje, pasi Armand Gosa është përfshirë gjithashtu, emri i tij është lakuar gjithashtu edhe për një konflikt të ndodhur shumë kohë më parë, po në Kavaj, ku mbeti i plagosur dhe i dëmtuar rënd shtetasi i identifikuar si Gentian Gjuzi. Në grindje e sipër, vëllezërit Gosa, ai të dy tashmë të mbetur viktimë në dy ngjarje të rënda që kanë rënditur Kavajën, ishin të përfshirë dhe autorët e dyshuar të plagosjes së Armand Gjuzit, i cili dhe më pas në atë kohë u dënua nga gjykata e Kavajës edhe me dy vite. Domethënë, Kloida, pistat i plagosur rënd dhe pistat zyrtare të policisë, përmbas edhe të prokurorisë, pavarësisht se mund të jetë pak herët, janë hakmarrja dhe kjo ngjarje që sapo më përmenda. Po, hakmarrje po në drejtime të ndryshme. Sigurisht, duke referuar dy ngjarje duke ju referuar përfshirjes së tyre në dy ngjarje që kanë lënë viktima, pra përfshirja e Edmond Gosës disa kohë më parë në konfliktin e çastit që ndodhi midis tij dhe Edmond dhe Regjës, ka bërë në fakt që të jetë pista kryesore hetimore për shkak të afërsisë në kohë. Megjithatë, policia nuk e shheq as mundësinë se kemi të bëjmë me një atentat të mundshëm apo një hakmarrje të vonuar lidhur me ngjarjen ku mbeti i vdekur shtetasi Gjuzi kohë më parë dhe për cilën Gosa mori edhe një vendim gjykate me dy vite burg aso kohë. Kështu që janë dy ngjarje që policia po i mban në vëmendje si të ndihura me njëra tjetrën, megjithatë për shkak të afërsisë në kohë dhe faktit që kemi të bëjmë me një konflikt të ndodhur pak kohë më parë, sigurisht që dysimet kryesore ngrihen mbi ngjarjen e ndodhur kohë më parë ku mbetën të plagosur, ku mbetën viktima të dy personave të përfshirë në konflikt, njëri prej tyre vëllai i Ariane Gosës. Kuptoj, faleminderit, Kloida, sigurisht do të kemi mundësi të kemi në edicionet e tjera një informacion më të plot rreth kësaj ngjarje të rëndë që ka tronditur Kavajën, që ka dalë vetëm para pak ditësh nga zgjedhjet edhe nga atmosfera e zgjedhjeve, po për para se të shkojë në publicitet, lutem, më çoni edhe një herë në Selanik me Gjensil Shkëmbin, ai duhet të ketë shifrat e fundit, kemi mundësi të ballafaqojmë pak edhe me shifrat që nxjerrin mediat greke në lidhje me rezultatin paraprak, edhe pse jo, edhe një mendim apo perceptim të Gjensilit, që sigurisht është afër me Selanikun, me shqiptarët e Greqisë, këtej dhe andej kufirit, për të kuptuar pak si kanë votuar ata, edhe si qasen shqiptarët e Greqisë në politikën greke, cila është, do të thënë, ku shkon vota e tyre edhe pëlqyeshmëria e tyre në politikën greke. Më dëgjoni Nida? Të dëgjoj shumë mirë. Atëherë, shifrat e fundit është lezuar 64% të territorit të vota në 64% të territorit të grek. Demokracia e re, 20.87%, Siriza me 20.9%.
është thërmuar Siriza, absolutisht që pritej të paktën një afërsi me demokracinë e re, sepse kështu shprej në fakt edhe Alexis Tsipras, por me sa duket është duke u thërmuar. Unë në fakt absolutisht që mund të të përgjigjem pyetjes tënde, vota e shqiptarëve shkon absolutisht majtas jo për shkak të politikave shqiptar, kemi edhe shqiptar. Po mund t'i pyesësh, mund t'i pyesësh. Shkon majtas, shkon drejt Ciprasit. Ja vajzat reja, vajzat cilat në fakt, atër, mund t'a rrosh. Po 17 vjeçaret votojnë, për pyetit pak të nga kanë votuar. Jam 20. Ka votuar? Jam 20, ke votuar sot? Sot jo. Po pse nuk votove? Po për këtë votoj. Ti e shqiptare? Po, duhet i kine Shqipëris të jetë votoj. Ti nuk votove këtu në... Jo, nuk votove këtu, doa për Shqipëri të votoj. Doje të votoje në Shqipëri? Po. Ju? Po, është shteta se greke besoj. 17. Po ti 17 vjeqë, ja, duhet të votoje. Duhet i pyesësh nëse janë shteta se greke, apo jo? Nuk janë të rëndësishme. Kjo është greke. Jo. Greke. Atër, ti e në shteta se greke? Ke karta, ke lejë qëndrimi? Po, kam lejë qëndrimi, po... Mund të votoje? Mund të votoje, po nuk desha. Nuk desha. Në Shqipëri. Po, prindrit çfarë thonë, i patë që të mereshin me fushat të kotë të ndihmonin kandidatët shqiptarë? Po, prindrit ti mi kënë Shqipëri votuan. Jo, jo, për flasë për zgjedhjet tu në Greqi. Tu jo, nuk votuan. As prindrit e tu nuk votuan? Jo, vetë në Shqipëri. Të kanë thëmë pse? Po, më kanë thëmë, se nuk deshin këtu edhe vajtë në Shqipëri. E gube, po mund të votoni ne këtu, pa problem. Po e di, po nuk deshim. Si a bindi, se bindi njëri nga... Nuk e bindi, jo. Askush? Askush, vetë në Shqipëri. Falemderit. Natën. Natën. Atër, e qartë. Votat e shqiptarëve shkon majtas, ka nga ta shqiptarë cilët nuk kanë votuar. Vajza tha që babi im nuk ka votuar, por më lërë të bërë një replik me Fatos Malajn. Atër, me zotin Malaj? Në qofë se Fatos Malaj do të ki të pakten. As një nga shqiptarët që kanë ti donë, asnjë nga shqiptarët që kanë ditur nuk do të jetë në parlament. Dhe këtë unë e vendos bast, pra unë e shvesh, vetë dimë nga petku i gazetarit tani dhe po futem në petkun e analistit apo shqiptarit, cilit i njeh zgjedhjet si në Shqipëri, ashtu edhe në Greqi. Mund ta quajm si dua, mund ta quajm si vlerësim të politikës apo partive greke, të cilat i kanë bër shqiptarëve, mund ta quajm edhe si nder i shqiptarëve që i kanë bër partive greke duke u futur si karrem aty e duke i thënë duke i lënë partitë politike greke duke t'i thonë Europës se janë apo i respektojmë edhe shqiptarët. Në qoftë se Fatos Malaj, apo kushdo tjetër, apo qoftë edhe, më lejo t'i përmend, Niko Bilika, i cili përsëri ka dhënë me pasokun. Do t'i shohim detaj pas detaj profilet e tyre. Adilian Kojaj, Makrina Koçi, Angelo Siaolari, vetëm një sekundë, Sidorela Kalthi, apo qoftë edhe Pati Varjathami që është me mera 25. Në qoftë se vetëm prej tyre, njëri do t'kishte 15.000 vota, duhe në fakt më te përse 25.000 vota, që të shkosh i sigur drejt parlamentit grek, por në qofse Fatos Malaj do të kishte 15.000 vota, Blendi Klosi, i cili bëri reklam Fatos Malaj, do e merte në Vlorë, nuk do e linte këtu në Greqi. Për çdo të thot kjo? As njëri prej shqiptarëve nuk do të jetë fatkesish në parlament. Që do të thot se? Jo, absolutisht, por as njëri prej tyre nuk ka pasur, pak më parë i pyetët për program, as njëri nga shqiptarët nuk ka patur program, unë kam parë kandidatët shqiptarë cilët janë marë vetëm me shoqata, më shumë se sa kandidatët shoqata greke. Dhe pikërisht, këta kandidat nuk kanë një probabilitet se mund të shkojnë në parlamentin grek. Nuk mund të mbledhin vota shqiptarës tua, apo nuk mund të mbledhin vota në përgjithësi? Nuk mund të mbledhin as vota shqiptarës? Shqiptarët janë totalisht të ndarë. Në qëse shqiptarët do ishin bashkë në Selanika apo në Athin, minimumi një apo minimumi dy deputet shqiptarë shkoni sot në parlament automatikisht. Në qëse shqiptarët do të ishin të ndarë. Po të ja vetëm një shifër, mbi 125 shoqata janë të regjistruara në gjykat shoqata shqiptare. Në qëfëse këto 125 do bashkoheshin në një referendum, apo mund të quajmë, le të themi, së bashku, si komunitet shqiptar, të bëheshin bashk, dhe të mereshin vesh, dhe të nëzirnin vetëm një, apo të nëzirnin vetëm dy, apo mund të nëzirnin dhe 20, por të mbështesnin dikë, i cili realisht kishte potencial për të futur në parlamentin grek, sot minimumi, gjësit shkëmbi, dhe gazetarët e tjerë do raportonin që futej një shqiptar në parlament. E kuptoj, e kuptoj, që të qonim një shqiptar në parlamentin grek, dhe me në të gjitha votat shqiptare, dhe me të votonin si shqiptar, jo si shtetas grek të ndarë si pas përkatësive politike. Mi shkojmë në publicitet, këthejemi pas taj prape dhe të kemi mundësi të shojmë me radhë të 7 kandidatët shqiptar në këto zgjedhje, një profil të tyre dhe disa lidhje me një pjesë për tyre cilët
Do të kemi mundësi të pyesim vet, edhe për rezultatin e zgjedhjeve, edhe për si votojnë shqiptarët, edhe si e shohin veten shqiptarët në politikën greke, pas pak.